Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ora shënon pikërisht 18 dhe është momenti për të filluar këtu në Radio Televizionin Ora, programin Kjo është koha. Është një program që tashmë keni kuptuar për 20 ditë zhvillohet këtu në këtë Radio Televizion në kuadër të muajit Ramazanit dhe në të gjitha bisedat që kemi zhvilluar këtu në studio me të ftuarit, kryesisht teolog, njohës të mirë të Kuranit, të Islamit, jemi përpjekur të nënvizojmë faktin që Kurani, libri themelor i besimit islam, është një libër i cili ngërthem brenda vetes së tij të gjitha problematikat e jetës së njerëzit. Ai ofron zgjidhje për të gjitha shqetësimet, nga ato më intime të njerëzit deri tek ato sociale të shoqërive, të popujve, apo je përgjigje për pyetjet të krijimit dhe të gjithë universit. Ndërkohë që vetë Kurani nuk shef pengesa për të hyrë në diskutim dhe apo për të ofruar si zgjidhje për të gjitha llojet e problemeve, lind pyetja se si reagon shoqëria, si reagon individi, shoqëritë e kohës në të cilin Kurani zbriti, por edhe shoqëritë moderne. A janë ato të gatshme, të hapura për të përfituar, për të marrë benefitet që ofron Kurani si zgjidhje ndaj të gjitha llojeve të problemeve që kalojnë shoqërit, qoftë ato të shkura dhe qoftë edhe kjo e kove moderne. Për të folur pikërisht për këtë temë, për të parë se si reagon shoqëria, si reagon politika, si reagojnë individi rreth këtyre problemeve, unë kam kënaqësin të kem të ftuar sot në studio për të bërë një bisedë, jo tashmë një teolog, por një politolog, një pedagog i shkencave politike, pikërisht zotin Fitim Zekti, me të cilin do të njës bisedën me njëherë pas materialit të shkurtër të cilin ne e transmitojmë si zakonisht në fillim të bisedës. Atëherë ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio për të nisur bisedën me politologun Zekti. Jemi rikthyer në studio gati për të filluar bisedën të cilin e lajmërova në hyrje të këtij emisioni. Do të kem të ftuar në studio pikërisht politologun Fitim Zektin, të cilin i uroj mirëseardhjen. Mirëseardhje. Faleminderit, mirë se u gjej. Kënaqësi. Vallahi është kënaqësia ime të jem në një program si ky, një program ku ndryshe nga rrëmuja dhe rrëmet i përditshëm dhe i përnatshëm i programeve për cili është politikani më i mirë apo më i zotë, apo cili është politikani më i keq apo më i dëmshëm, bëj një bisedë ku mund të flasim më qetë dhe më shtruar për gjëra që janë thelbësisht shqetësimi reali i qenies njerëzore. Është vërtet. Por nuk shpëtojmë dot nga rrëmuja dhe nga rrëmeti, sepse parë me këmë vështrim ndryshe, ndoshta prapë ato janë, le të themi, faktore që ndikojnë thellësisht në jetën tonë. Dhe pikërisht edhe pyetja që doja të bëja lidhet pak edhe me këtë hyrje që ju i bëtë me shumë të drejtë fjalës tuaj. Jemi në një muaj shpirtëror, pa tjetër, një muaj që kam vlerë pikrish këto elemente shpirtërore, por ndoshta duhet jetë gjithë jeta e njeriut me këtë dimension shpirtëror. Dhe pyetja ime ka të bëjë, a ndikon, le të themi, situata sociale, politike, rrëmuja, rrëmeti, pikrish të këtë dimension shpirtëror i një shoqëria apo një populli? Besoj se ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme. Zhurma është armiku themelor i njeriu në gjykimin tim. Kur themi zhurma, jo thjesht zhurma si ndotje akustike, apo ndotje akustike, zhurma si përplasje politike, zhurma si varfëri, zhurma si papunësi, zhurma si epsh, zhurma si si urrëtie, si inat, si mbledh, zhurma edhe si art i keq, zhurma edhe si muzikë dobët, zhurma edhe si e keq, zhurma edhe si korrupsion. Pra të gjitha këto aspekte janë zhurma dhe është se vetë armiku themelor i njeriu, sepse zhurma nuk e lejon njeriu për asnjë sekondë, se përpiqet ta mos e lejojë njeriu që njeriu të mendojë, të meditojë, të jetë në heshtje, sepse vetëm në heshtje besoj unë. Vetëm në meditim njeriu mund të meditojë për veten, por më kryesore mund të shkojë tek krijuesi suprem, njëri vetëm tek Zoti, dhe mund të meditojë për veten dhe për raportin e vet me Zotin dhe për shpëtimin, për muajin e Ramazanit, pra për gjëra të tilla themelore në fakt kuqjen njerëzore. Një mendimtar shumë i madh në botë ka një libër të jashtëzakonshëm, Robert Sara, Power of Silence, pushteti i heshtjes. Pra dolëm këtu nga që e nisëm po, me këtë punë. Dhe këtë thotë që për te kohës dhe hapësirës, ku ndodhë Zoti i plotfuqishëm, Zoti
Pa dushim që është heshtje atje, është heshtje. Heshtje e përdej kozave. Qetësi, domethënë, harmoni. Dhe njeriu nuk mund ta gjej kur Zotin, dhe nuk mund të mendoj kur për Zotin, dhe nuk mund të jetë qenie në raport të drejtë me Zotin. Nëse nuk do të vjen në këtë gjendje. Një zhurmë absolute. Domethënë, pra afrimi me të domethënë presupozon edhe gjithë ditën tura vrap si të gjej punë, gjithë ditën tura vrap si të bëj ushqim për familjen, gjithë ditën tura vrap disa tjerë për epsh politik, si të bëjmë deputet, si të bëjmë ministër, si të bëjmë një intrigë, si të bëjmë një shamat, si të bëjmë shantazh. Gjithë ditën edhe zhurma decibelve, makina ulërima, pastaj pluri, pastaj ndotja, pastaj ndotja ambientale. Pastaj kjo që tham arti i keq, muzika, gjitha këto janë tentacione të jashtëzakonshme që në i kuptim mos janë zhurmë. Bile po të hym në kuptimin e komunikimit pastaj zhurma është dhe mënyra si ne censurohemi. Pra, është mënyrë si ne nuk jemi vërtetën edhe për realitetin e vogël këtu mbrana. Pra, zhurma nuk na lejon njëjmë realitetin e madh, atë të thellë, po atë realitetin e vogël. Pra, kështu që është vërteta që thatë ju, që në këtë zhurmë gjigande, në këtë kaos të madh, në këtë varfëri, mirim dhe korrupsion që janë ti parë të milionë të zhurmës, njerëzit kanë vështirë të shkojnë drejt krijuesit, të njohin krijuesin, të krijojnë raport drejt me krijuesin. Ndërkohë që tash me këtë analizë që bët, erdhën gjëra të renditura dhe unë i pari, po besoj se ata që na dëgjojnë, u bëra koshient vërtet për të tmerr vërtet që përjetojmë. Ndërkohë që nuk e përjetojmë gjatë ditës sepse jemi ambientuar. Kjo fal edhe faktin ndoshta që gjithë periudhën e tranzicionit e ka shoqëruar kjo klimë, kjo atmosferë. Edhe pyetja ime ka të bëjë me ç'është ky tranzicion kaq i gjatë në Shqipëri, edhe është një tranzicion i cili po ecën drejt diçkaje apo është një lëvizje në formë tjetër, në një formë rrethore. Jemi futur brenda një rreth i vicioz dhe her pas here gjendemi prapë te dera e parë, tek fillimi, tek starti. Debatojmë për të njëjta probleme, sot flasim për demokracinë, për fjalën e lirë, për mediat e lira, për besimin, që janë probleme që duhet ishin zgjedhur ndoshta që në me fillimin e ndryshimit të sistemit. Shiko, një shoqëri përbohet nga raporti që ajo ka me djeshmen, raporti që ka me sotmen, raporti që ka me nesmen, raporti që ajo ka me Zotin. Pa këto katër raporte, pra një bashkë njerëz është shoqëria. Që ka raport me djeshmen, me të sotmen, me të nesmen dhe me Zotin. Çfarë thotë kjo? Që një shoqëri ka një raport drejt me djeshmen, pra nderon prindrit, nderon gjyshin, nderon ata që nuk jetojnë, nderon heroit, nderon ata që kanë kontributuar të mëdha, ku diu mendimtarët, muzikantët, priftrinjt, hoxhallarët. Pra kanë nderim për atë dhe pi ujë të këtij lloj burimi, po ajo lloj tradite e ushqen, e informon, i jep dije për të sotmen. Ka raport drejt me tashmë në kuptimin që nuk e pikë ta shkatrojë atë që ka sot. Për shembull, ta zëm marrim një gjë thjesht. Nuk e pikë të shkatrojë, ta zëm bregdetin. Sepse bregdeti është i gjë që kemi sot, por na ka ardhur prej 2000 vitesh. Dhe ne po ta prishim sot, nuk kemi raport për nesërmen. Ne nuk mund të shkatrojmë ty. Ndërkohë që ne nuk kemi respektuar as të shkuarën, prapë në këtë edhe në këtë sens. Pra, e tashmë ndërtohet në raport me të nesër. Ne nuk mund të bëjmë gjëra që shkatrojmë atë që do kemi brazat ta nesër. Pra, nuk mund të shkatrojmë lumet, nuk mund të shkatrojmë pyjet, nuk mund të shkatrojmë shoqërinë, nuk mund të shkatrojmë familjen, nuk mund të shkatrojmë fen, nuk mund të shkatrojmë. Pra, edhe raporti tjetër themelor është raporti me Zotin. Pra, një shoqëri ka raport drejt me Zotin, pra e një si krijues. Qose këto raporte prishen, pra ne kthehemi në bashkësi njerëzish që nuk kemi raport me djeshmen, nuk kemi raport me nesërmen, nuk kemi raport me Zotin, atë jemi një bashkësi njerëzish që luftojmë me tashmen për tashmen dhe ham dhe pim dhe dërmohemi dhe thehemi vetëm mbi çfarë mund të marrim sot. Fakt në një farë mënyrë këtu jemi shndruar në një kuptim. Ajo që thashë është i përkujzim për shoqërinë i bën një mendimtar shumë atë mund të bërë. Pra mund të bërë thoshë që shoqëria është një bashkësi njerëzish që kanë raport me djeshmen, me tashmen, me nesërmen dhe me Zotin. Një kuptim tjetër është shoqërinë, është kuptimi që vjen nga dhemi një lloj sociologjie marksiste, materialiste, ku e shikon botën me, po themi, me fillim dhe fund të këtushëm, pa raport me transcendentalen, pa të pakrijuar nga asgjë transcendentale, ku njeriu për njeriu është thjesht një qenie mishi, një qenie gjaku dhe justifikohen pastaj të gjitha raportin e vet, moralin e vet dhe gjithçka të vetën vetëm në bazë të këtyre raporteve. Pra, ne pak a shumë këtu jemi zhduruar, për fat keq. Pra një lloj bashkësie njerëzish, brenda kufijve të territorit të Shqipërisë që luftojmë për tashmen. Jetojmë një kohë të limituar. Vetëm për të tashmen. Ka thënë dikur një mendimtar që in the long run we are all dead. Pra në afat gjatë jemi gjithë vdekur, ka thënë ai. Dhe ai ka thënë që në kuptimin që
çka kemi sot të ham sot, të bëjmë të luftojmë sot, të rrugëm gjën sot. Lera që na duhet nesër, na duhet nesër, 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 nesër do vdesim. Kjo është fakt mendësia më shkatërrimtare. Po kjo përdor një moral caktuar, ose kjo vjen nga një moral caktuar. Tani nuk është vështirë me gjet morali për doktor apo kjo moralin, po shkojnë me njëra tjetër, shkojnë me moral caktuar. Ne ne vimë ai shoqëri komunist. Ne vimë ai shoqëri ku elita e vendit, pra ajo pak elitë që ishte në vitin 1945, kulturore, fetare, po edhe elita ekonomike, pronarë, zyrtarë, u vra, u shkatrua, digdis, u prodhu një gjë e re nga e para. Ajo gjë e re që u prodhu nga e para, u prodhu si thënë në laborator, në kushte dhune ekstreme, në kushte propaganda ekstreme, që prodhoi njeriu në ri. Një teoricien i njohur që është marrë shumë studime këtyre gjërave, në çat prapë thotë që në regjimet komuniste, ku merret prona dhe bëhet kolektive dhe në kryet të ndërmarrje vendosen drejtues partije që nuk janë të afër drejtu kompani. Veç kësaj, ekonomia planifikuar e ka të shkruar në gjenezën e saj, në identitetin e saj, në ADN-n e saj që do të dështojë sepse është planifikuar. Atëherë thoshë që do të përballet menjëherë me nevoja bazike për ushqim dhe për veshmbathje. Pra do nxitin këto instinkte për të ushqyer, se s'ka, sepse ne kemi mirim. Atëherë nxitin instinktet e mbijetesës, njerëzit e fillojnë të vjedhin, do bëjnë fashafe, deformohet edhe që kemi bërë në kohën e verit. Pra të gjitha këto morali i shoqërisë. Të, si thon, të jetojmë të hamë në tashmë, se vetëm kjo ekziston, nuk ekziston gjë tjetër për të tashmës, pra duhet garantojmë tashmën. Edhe ajo lloj gjëje prodhon njerëz. Për fat keq njeriu në ri, që ju e keni thënë shumë mirë në veprat tuaja që keni vënë skenë, shumë të tjerë kanë thënë autor, shkrimtar, mendimtar. Këtu të ne po edhe në botë. Pra prodhon një njerëz i ri i cili ka qëllim vetëm mbijetesën, pa ndaj ngarkesë të madhe morale se si do mbijetoj, mjafton që të mbijetoj. Veç kësaj këtë lloj njeriu ka dhe problem shumë të madh. Ky njeriu duke qenë se në komunizëm gjithçka është gati, pra në formë mënyre ti do punosh në kooperativë ose do punosh në NB apo mbijetesa është e siguruar në një formë mënyre. E siguruar, do të thënë nuk limitet e nuk duhet të jesh i talentuar, se nuk do shkosh gjikundi. Pra, le të thëj, nuk ka arsye domethënë. Ti je i talentuar sa do ke pra mëna sistemi dësh. Pra, si më thon, sistemi të gjen punë, të gjen shtëpi, të gjen grua, të gjen emrin, të gjen gjithë në formë mënyre. Atëherë njerëzit humbasin aftësinë për të marrë përsipër veprime me risk. Pra nuk përballojnë dot një sistem gare, një sistem konkurrencë të lirë. Duan gjithë që të gjejnë gjërat nga shteti. Pra ky është njeriu shqiptar që vazhdon ende pas 90-s, pra njeriu i gatuar në komunizëm që nuk po na shqitet. Pra ai brez gati po ikën, ka ardhur brez i ri vazhdon në ato gjurm. Pra, si thon, jetojmë vetëm sot për sot, ham sot për sot, pa në ngarkesë morale, pa raport me dieshën, pa raport me nesën, pa raport me Zotin. Edhe tjetra, nuk kemi fuqi, nuk duam madje, të marrim përsipër veprime me risk, sepse të konkurrojmë me treg lirë, e keni vënë rrit që gjithë duhet po në shtet. Nuk duan apo nuk ju është krijuar mundësia, domethënë sistemi nuk është ndërtuar i tilli që kam frikë se në thelb një pjesë e madhe e shoqërisë kërkon një punë shteti, kërkon është e vërtetë domethënë pra, kjo. Pra një buroj, për një stre, për të gjithë siguruar, e ka frikë të garojë, e ka frikë të rrezikojë, e ka frikë të ku diun, të hap një biznes, të bëj, po mos ka pak kjo edhe nga humbje besimit tek paralel vin gjitha këto, shiko. Un po do prodhojnë, domethënë të gjitha prodhojnë. Po të bëj një analizë relativisht sociologjike. Po tym në politologji, çka është mëna fushës time, kriza e sistemit tonë është në momentin e parë kur nisi demokracia, shteti ra fare. Pra, prokuroria, gjykata, policia, ajo që ishte ajo policia e korruptuar, shëndetë krimit që ishte ajo, ra fare dhe individët me një lloj zhdërvjellësie, o morën në biznes dhe bën biznes ndershëm, o morën me një trafik droge, me një trafik prostitucioni në gjë dhe të dyja palët u pasuron. Po këta me trafik droge, me trafik prostitucioni u pasuron çik më shumë. E patën më të shpejtë edhe. Edhe filluan të korruptojnë policinë e lagjit, pastaj shefin e lagjit, pastaj shefin e konservatit. Edhe ky mekanizëm vazhdoi dhe vazhdoi derisa arriti që të korruptojë drejtorin e policisë, ministrin dhe kryeministrin dhe arriti momentin ku këta hynë në parlament, ku këta marrin dhe koncesione, bën kompani të mëdha. Pra, biznesi ndersh filloi të ulet gjithmonë më pak sepse e mbyti ky dhe këta u rritën dhe u prodhoi një sistem politik neopatrimonialist, gati që nga dyja palët, nuk është punë nga një parti këtu, i cili e futin qeverisje atë që ishte pasuruar se pasurohej në mënyrë të tillë, ose atë që kishte akses dhe potencial për dhunë, thot një teoricien e njohur, pra këta akses dhe potencial për dhunë që ka ky njeri pasuron në këtë mënyrë, ky ja bashkan gjithë pushtetit politik. Pushtetit politik e përdor, për çfarë e përdor? Për të bler vota, për të garantuar pushtetin, edhe atëherë në përputhje me këtë potencial për dhunë dhe këtë akses për dhunë, ky njeri merr renta në politik, merr renta në ekonomi dhe kjo gjë ka ardhur duke u thelluar. Pra kjo është analiza nga këndi i politologjisë, po kjo është analizë e ngushtë pa parë sociologjinë e gjithë. Sociologjia është kjo. Është një Shqipëri me këtë lloj bashkësie njerëzish që e kupton ekzistencën e vet,
si një bashkësi që nuk ka një raport të drejtë me të kaluarën. Cili është raporti që kemi ne me të kaluarën? Ne ata që kanë bërë krimet e komunizmit. Ndarje nuk është bërë pastrimi e ilustracioni. Apo jo. Vetëm kaq. Po ne nuk kemi edhe nderim. Shikoj vetëm sot po lexoja historinë e popullit shqiptar, botimin e Akademisë së Shkencave, vëllimi i tretë që më duhet për punën time, e pjesën e artës monarkisë. Edhe është një, ajo duhet të jetë, po themi, botimi monumental i historiografisë sonë, sepse është historia e komunizmit shqiptar. Atë çfarë do të bëj Akademia e Shkencave më shumë se sa kjo gjë? Është një moment ku është tentuar të ndërtohet shteti. Aty pash që thuaj që do të kjo ndonjë nuk ka rëndësi, edhe mbreti kishte edhe oborrin mbretëror i cili ishte i fuqishëm dhe si të them, ndërtonte raportin midis monarkisë, mbretit dhe qeverisë. Por ministri i oborrit Lal Krosi thoshte libri, ishte njëri që merrte rishfet dhe jepte rishfet dhe ishte njëri i paditur, njëri që bënte zullum dhe bënte korrupsion. Edhe as i citim, as pasi bisedë kafe, si bisedë tavoline. Ai mund këtë jeni ti, unë nuk e di. Por ose mund ta di, por nuk ka rasti çfarë diun. Duhet të referohesh me një grup autorësh, 10 historian. 10 historian. E të ngelen përdorin këtë lloj terminologjie në librin që do të jetë libri më thellësisht shkencor. Shkencor. Pra, do e thoja që ne nuk kemi raport me djeshme në shumë aspekte, edhe për të ndëruar figurat që, ato figurat të rësishme, të viteve 20, 30, apo të viteve, ku di unë, pavarësis, shkrimtar, gazetar, politikan, por edhe bejler, edhe hoxhallar, të cilët për një periudhë të gjatë, 20 vjeçare, u deformua. Nuk kemi ndërimin e durë për ata që rezistuan në buqjet e komunizmit, për ata që u vran, për ata që u internuan, për ata që përsekutuan, pra nuk kemi këtë ndërim, nuk kemi ndërimin e durë për ata që mundën të bëjnë letërsi dart, nderohen ata terrorizmin socialist. Pra unë shoh që më shumë nderohen këta se sa Mitroshkoteli për shembull, se sa Paradesi apo se sa disa të tjerë. Pra, si po them, raporti jonë me të kaluarën e shoqërisë është ky. Raporti me të nesërmen është dramatik sepse ne marrim borx për ditë. Pa po ka shkuar borx, po borxin e lajmë fëmijët tonë, për shembull, gjë e thjeshtë. Ne shkatorim lumet, po lumet të para tani kanë sjellë ne 2000 vite. Po të shohësh lumin e Cemit, nuk ka ujë, kanë bërë central. Po shosh lumën e Valbonës, pas shkatrojmë bënë central. Isha një ditë para ca kohësh, pas dalit tek një degë arzenit, një bari atje me dele, i lebetitur ai shkreti, tha nuk kam ku t'ia buj dele, është thar lumën sepse kanë bërë central. Aty kanë pirë dele të ujë me mira vite. Pra, ky është raport, janë... raport i shkatëruar me të nesërmen. Pra ne punojmë sot për veten tonë, pra o burrë hamne, o burrë të zdërhallim ne egon ton, sepse ne e konsiderojmë veten tonë. Mani po bëj një digresion vogël filozofik, e konsiderojmë veten tonë si qenie njerëzore që e ka imperativ realizimin e dëshirave të saj. Jo zotri, nuk e ka qenia njerëzore imperativ realizimin e dëshirave të saj. Qenia njerëzore ka imperativ ndërtimin e një raporti të drejtë me Zotin. Ky është qëllimi. Kështu e ka ndërtuar Zoti qenien njerëzore. Është e kufizuar, është e dobët, edhe është mjaftueshmërisht e aftë të njohë Zotin dhe të ndërtojë një raport drejt me Zotin, jo të zdorhau egon e saj. Se çfarë ndodh? Vetja tradicionale kur njeriu jeton në shoqëri me besim fetar të rëndësishëm dhe shoqëria ishte besimtare, njeriu konsideroi si qenie që ka jetë të brendshme, por kjo jetë e brendshme është e drejtuar drejt Zotit, dhe ky njeriu është njeriu është vetja e kufizuar. Pra ti e kufizon veten siç të mësimet e Zotit, pra nuk ndjek dëshirat tuaja, nuk ndjek epshet tuaja, nuk ndjek mëdhatet tuaja, nuk ndjek inatet tuaja ose e qorton veten nëse gabon në këto gjëra. Pra është një vete e kufizuar me jetë të brendshme të drejtuar drejt Zotit, sepse qëllimi është që ne të arrijmë të mbajmë drejt raportet me Zotin. Vetja tradicionale është kjo. Vetja moderne është gjë tjetër, thotë, që në njerëzore ka jetë të brendshme, por kjo jetë e brendshme duhet të orientuar drejt dëshirave, drejt epsheve, e drejt këtyre qefeve, sepse nuk ka Zot. Nuk ka jetë tjetër. Nuk duhet fare kas ka Zot, duhet të rrezikohet. Ky është një imperativ. Pra liria seksuale, pasuria, qefi, jeta, alkooli, droga, gjitha këto. Edhe duke ndërtuar këtë lloj shoqërie, këtë lloj qenie njerëzore, do ndërtoj familjen përputhen me këtë moral, shoqërinë përputhen me këtë moral, sistem politik përputhen me këtë moral. Pra do ndërtoj një shoqëri që nuk ka raport me të kaluarën, nuk ka raport me të nesërmen, nuk ka raport me Zotin, shkatron dhe familjen, shkatron dhe besimin fetar, shkatron edhe ardhmërinë. Këtu ka shumë pak lindshmëri tani. Po, edhe shumë çifte reja martohen dhe divorcohen shpejt. Shumë fëmijë rriten pa familje sepse të gjithë ndjekin si imperativ dëshirat e brendshme, sepse për këtë qenie moderne, për këtë forsuar egoizmin individit, shiko, për veten moderne është kërkimi i vërtetës absolute ndjekja dëshirave tuaja. Po do të hynë termë më të ngatëruar tani me gnosticizëm, po mjafton, është janë të qarta. Edhe kjo gjë ka prodhuar edhe këtë sistem politik shumë problematik, shumë pa drejtë, shumë korruptuar,
edhe këtë lloj shoqërie që ka këtë lloj raporti problematik me të kaluar me tashmen dhe me Zotin. Edhe prandaj thashë fillim. Kjo është zhurma e vërtet. Pra, zhurma e madhe që thamë ne që përmendëm ne, korrupsioni, epshi zhurma makinave, arti i keq, arti i dobët, libra të këqij, libra të dobët, gjithë kjo zdarhall, gjithë këtura vrap, gjithë ky nxitim. Ka njerëz që janë ankth se nuk bëjnë dot karrierë politike. Ka njerëz që janë ankth, e di çmendon një ditë. Pyeta dikë, një politikan, i thash, "Ora, e pe ndeshjen e futbollit të Champions League-s departe?" Pam thamë. "Ora, si e shefti atë?" Pam. "Ora, ku e gjen qetësinë?" Tha. "Ora, unë jam i llaktarisë mas partisë, tha, nuk po gjej rahat, tha, jam i tensionu, a do e marr me apo jo këtë gjë, valla?" Pra unë jetoj vetëm për këtë punë, nuk kam jetë tjetër. Më ka arritur pra, politika e ka uzurpuar tërsisht jetën e individit. Pra, zhurme, zhurme. Pra kjo lloj zhurme e ka shoku ky njerëz nuk mund të ketë më mundësi të njohë Zotin. Për shembull, ai bëj gjithçka për politikën, po të mundet. Po, kështu kemi shumë. Ky sistem ju e thatë me shumë të drejtë, ka le të themi ka krijuar, ka prodhuar le të themi edhe një moral, ka prodhuar edhe një lloj kod etik, ka prodhuar edhe një lloj sjellje, ka orientuar njeriu drejt atyre synimeve të cilat ju i thatë qartë. Ndërkohë që përballë kësaj ekziston një moral tjetër, ekziston një kod tjetër. Ju përmendët Zotin, po pikërisht ai a ka një moral tjetër i cili është larguar, është shehur, është minimizuar ekzistenca e tij, është zvogëluar prezenca e tij në jetën publike, sociale, politike, ekonomike, kulturore. A është momenti tashti që të risillet, të rikthehet, themi, të rithirret pikërisht ky moral, kjo etik, kjo pikë referencë që shoqërisë ndoshta i mungon. Unë parasysht tonëve të mia, domethënë shumë kritike po themi me shoqërinë tonë me realitetin tonë. Unë them të tjetrën dhe kjo është e vërtetë që shoqërinë tonë ka korrente, ka xhepa, ka ambiente, ka themi entitete apo hapësira të kudoshme ku njerëzit jetojnë me moral dhe me dinjitet, ku njerëzit janë edhe besimtar, musliman, të krishterë. Kjo nuk diskutohet fare, por atmosfera e madhe është kjo atmosfera e kësaj lëzhurme. Por brenda kësaj zhurme ka gjithë ato xhepa. Ka njerëz serioz, ka njerëz ditur, ka njerëz mençur, ka hoxhallar ditur, ka profesorë ditur, ka shkrimtar, ka regjisor, ka kudion muzikant, o ka profesor që jetojnë me dinjitet, me përunësi dhe me përkohësi me besimin e tyre fetar, sepse unë mendoj që besimi fetar është zemra e një shoqërie dhe i moralit që ndrushëm dhe e ka treguar historia e njerëzimit, nuk është se ka nevojë që të bëjmë rravgjime sociologjike mbi moralin këtu. Apo pse këta individ duke arritur dot që ta çka diçka janë duke bërë, domethënë vizojnë shoqërinë. Të themi të vërtetën, që t'i japim më hakun dhe këtyre patjetër që kanë vështirë sepse gjithë ajo gjë e tmerrshme 40 vite, 50 vite, pra gjithë ai njerëj i ri, gjithë ai njerëj domethënë që tham që ka jetuar për 40 vite me instinkte, pra ju zhvilluan instinktet mbietese, jetoj mbi ato principet e instinktet mbietese, pra vjedhja, mashtrimi, letrat anonime, spionlliku, i kemi gjitha sot këto intriga, po diu. I shkëndi bëri nga halli, po ama ato ju bën me mbietese. Edhe tjetra kjo pavsi për marrë pasivë veprim rrisk, pra kjo apatia, kur them, veprim me rrisk marrë pasivë, kam dha apati njerëz apo jo. Për shembull, ndodhi gjë për cilin bien dakord gjithë që është mërë që nuk duhet ndodhi. Për çfarë teatrit kombëtar. Edhe pak njerëz dalin. Pra është apati, nuk duan të prishet, por nuk dalin ta mbrojnë, sepse kanë frikë, është njeriu për gjumë të pasur veprim me risk. Edhe për gjëra të tjera, pra shoqëria ka apati, mendoj që e ka smundja edhe nga koha e vjetër. Mund të ketë edhe lidhje me ambientin e keq sot, po ka lidhje me ato ditën, po në këto kushte gjithsesi, diçka në shoqëri, po themi lëviz, diçka se ndryshe kjo shoqëri do kishte do të shkatërrohej plotësisht, pra ka një lloj vibrimi në këto hapësira të vogla. Václav Havel përdorë një shprehje, living in truth, pra do të kryu hapësira ku disa njerëz jetojnë me të vërtetë, me të vërtetën. Edhe këtu ka, është e vërtetë. Ka individa apo le të themi grupe, ka familje, ka bashkësi, ka salla universiteti, ka ku diun salla teatri. Se çështja, çështja a janë duke xhami, a janë duke ushtuar edhe a janë duke u zgjeruar këto grupime apo janë duke u shoqëruar? Unë mendoj që shoqëria vibron. Mendoj që shoqëria do është e shqetësuar, shkollë dami. Po të ka thënë ndryshe, në një shqyre është e shqetësuar. Po të rëmën vetëm një gjë. Para pak vitesh, më rrinë kokë që gjënë thënë drejten. Para pak vitesh, du të ketë 7-8 vite, kur kohë Ramazanit ishën verë, ishte ditën në cëtë. Pas që u përfundoj, akshanë dhe njëzë për shkonë në gjëmi, për kohën e tera vive. Shkonë asë i për natë dhe, aty kam parë një burtë moshuar me syze. Po bizonë me të kjo dhe, a i po janë kojë bërë diçka, po
Eu më bërë frijes, po shkojnë gjerat, dhe a i tha me një thelsi në shpirti, po me qa thelsi e që, ishala fitoj në botën tjene. Ne, të më dhënë, Me gjetë ngushëllimin e... Nuk është ngushëllim. Shiko, do të themi gjë tjetër, mënyra si e thaj, ai e tha sikur bota tjetër është një gjë që ne e prekim me dorë, valla. Është një gjë që ne arrim, nuk është një gjë kështu imagjinat që është kota përdor kota fikse. Do të kërkoj vetëm lejen sepse duhet të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe për ta vazhduar bisedën këtu ku po elem. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të bisedës, po flasim sot ndryshe nga ditët e tjera ku kam patur të ftuar teolog dhe jemi marrë me komentet dhe me analizat e sureve të veçanta të Kuranit. Sot po flasim me politologun Fitim Zekthi për raportet e shoqërisë me besimin, me për nevojën që në çdo moment shoqëria ka për të patur pika referimi, pika kontakti, le të themi me shikimin lart drejt Zotit, për të qenë i mirë orientuar dhe mua më pëlqeu jashtëzakonisht analiza që ju bë këtu në studio arsyes dhe le themi shkaqeve ku shoqëria shqiptare ndodhet në këtë situatë si rrjedhoi e një mospasje të një raporti të drejtë me të shkuarën dhe me faktin që reminiscencat të asaj të shkuare her pas here vinë dhe gjejnë vend në debatin politik, jetën kulturore, sociale, ekonomike të Shqipërisë. Ndërkohë që e shkëputëm bisedën në një moment shumë interesant të një histori... Ishim duke thënë që parësisht atmosferet madhe, të zhurmës madhe, pra të këti raportit të shkatëruar, shumë të zhdrejt, shumë të keqë me të kaluar me tashmen, me të ardhmen dhe me Zotin, që ka shoqëria jonë, në shoqërinë tonë gjithsesi gjenden korrente, gjenden hapësira, ka entitete të caktuara, ku njerëzit jetojnë me dinjitet, me pronësi, me përkohësi, me moral të drejt, me besimin e kulluar në një farë mënyrë, me besimin e sinqert ke feja që ata besojnë, apo të njeriu, të vlera të larta spirituale, por edhe njerëzore dhe morale. Kjo nuk diskutohet. Po thash, ka salla universitetesh, ka salla teatri, ka studio televizioni, ka auditor, ka xhami, ka kish, ka priftrin, o xhallar, profesor, pra ka njerëz që sigurisht që janë rregull në këtë vend, më shkurt mohabeti. Domthon, pra ka një jetë ka në Shqipëri paralele me këtë zhurmën e madhe që na mbyt. E po thosha që më ka mbetur në mend që një vit dëgjova në xhami një burr rreth 60 i thyer pak në mosh, i cili duke bizuar me të këtë tha, "Shkarën si ka të fitojmë jetën tjetër." Edhe nuk e tha si ngushëllim, se kjo ishte ajo që më bëri shumë përshtypje. Ai e tha, sikur po thoshte që për gjë që e prek me dorë, një gjë, pra bota tjetër ishte një gjë e arritshme, e prekshme, shumë i sigurt, pra jo një imagjinat, jo një fjalë, jo një metaforë, jo një pa dyshim domethënë. Edhe kjo më kujtoi gjë tjetër, pra në momentin që dëgjova këtë zotëri më kujtoi gjë tjetër. Ka lexuar një libër para shumë vitesh ku bëhet fjalë për një profesor amerikan që ishte jetuar në Pasadena të Kalifornisë. Falni. E thot, për 30 vite rreshtë të Pasadena, në një orë caktuar ditës, kur unë udhëtoja me autobusët, pak a shumë, gati çdo ditë, thuaj se në atë orë, në autobus kalonte një grua me ngjyrë, e veshur shumë bukur, sonjë, dhe ajo, për disa i thonë 30 vite, erdhi duke u plagur dhe ajo, e cila gjithmonë mante një Bibël në dorë. Edhe ajo, kur shoqërohej me dikë tjetër, pak në disa raste, thot ai, fliste për botën tjetër. Edhe i fliste me një bindje, aq të madhe që ajo ekziston, ajo është, pra gati preket me dorë. Edhe thot ky autori dhe kjo më lindi mend se këtu e kam fjalën që nëse ka njerëz ende të tillë, sigurisht shoqërit do mbeten gjallë, nuk do rrezohen kurrë. Edhe duhet jetu me këtë lloj bindje se ka njerëz që besojnë, po zhurma i huton. Ka njerëz që besojnë, po zhurma i asbe besimin. Ka njerëz që besojnë ose që kanë moral të ndrushëm, që kanë sjellje të mirë, që janë njerëz dinjitoz, por që zhurma, kur themi zhurma, papunësia, mjerimi, intriga e tjerëve, inatet e tjerëve, epshet e tjerëve, po edhe instinktet vetë që janë tek njeriu për shkak të këtyre gjërave, gjithë kjo lloj të merri, ju asbën besimin. Duhet që të mos e kenë përfitërim apo imagjinat botën tjetër, xhenetin, parajsën, por jo ta kenë diçka që e synojnë vërtet, do të arrijmë, arrita, jetojmë për atë. Ky është besimi i drejtë, thosh, dikush, dhe unë fakt e kam parë, thash, ky është rasti ideal, por
por doja me tregu me këtë gjë që në Shqipëri ka pra gjithandaj entitete. Sa për atë që thot ju që a mund të ketë një, po themi, një bujisje më të madhe të këtyre normave, të këtij morali, të këtyre entiteteve, të këtyre hapësirave. Pra, a mund Shqipëria të bëjë një vend skurmabeti më i paqet, më i moralshëm, me besimtarë më të shumë? Ky është qëllim, duhet të jetë synim i duhet të jetë unë mendoj këtë gjë. Një pamje të madhe. Kjo është sfidë fakt relativisht e përbotshme. Ne folim për sfidën e Shqipërisë, i ka shtesë thonë sfidën e botës, se në përgjithësi në të gjithë botën ka një zbehje të vlerave morale, vlerave fetare, të besimit, konservatorizmit në përgjithësi. Ose të paktën, si më thon, ka rreth 200 vite që ka një luftë ndaj këtyre vlerave dhe gradualisht këto vlera kanë ardhur duke u zbehur. Sa që mund të themi që shoqëritë sot janë jo fetare ose në një farë mënyrë edhe antifetare po doni. Shikoni premisat e liberalizmit. Pra se shoqëritë nga këtu ku jemi ne ose nga po themi nga Rusia deri në Kanada, mbrojnë këto vlera, vlerat e liberalizmit si filozofi politike. Është vërtet. Vlerat si premisa, këto janë premisa që nuk kuptojnë fen. Pavarësisht që thon që e tolerojmë dhe feja do jetojmë ne. Po. Por duke qenë se janë premisa që nuk kuptojnë fen, ato gradualisht do vendosen për ballë sa. Do hyn pun fes, janë për ballë fes dhe do ta han, ai sa mund ta han fen, aty ku mund hahet feja. Domethën shkurt muhabeti. Vendosja e raportit të këtyre dy hapësirave me laicizmin si urë ndarëse, domethën për të respektuar njëri tjetrin ka do ta durpikim tim pak i thjesht. Premisat e liberalizmit janë tre. Premisa e para është që njerëzit janë lindur për sosmërisht të lirë. Se nga çfarë nuk thuhet. Po. Dy. Njerëzit e gjejnë në mënyrë racionale se cila është rruga e drejtë, shteti i drejtë, filozofia politike e drejtë, qeverisja e drejtë, shoqëria e drejtë. Kur themi racionale, eliminojnë pa traditën, eliminojnë pa besimin fetar, tjetër, pa tekstin e shenjtë. Edhe tre, njerëzit kanë detyrime ndaj njëri tjetrit, edhe ndaj shtetit dhe shteti ndaj tyre, sepse kanë bërë një kontratë. Pra këto tre premisa duket as qartë që nuk bëhen as nga Kurani, as nga Bibla, as nga Tora. Janë premisa të prodhuar nga një entitet tjetër, mendimi. Sigurisht, këto tre premisa e nënkuptojnë që ne jemi liberal, ne njerëzit janë lindur për sosmërisht të lirë, të lirë edhe e lejojnë fen. Por këto do zhvillojnë një filozofi politike, një shoqëri dhe një shtet dhe një mënyrë qeverisje që nuk ka në dënën e saj burim në gjë që vjen nga feja. Kështu që gradualisht do vi duke u thellu laicizmi, sekularizmi e me radhë, feja do bëhet gjithmonë më zbeti gjithmonë më dobët. Kjo është sfida përbotshme. Edhe ka prodhuar. Ka ndodhur. Në perëndim ne shohim një tërheqje të madhe të rolit të kishës. Një mendimtar serioz Anthony Ezzolin thotë që shoqëritë në perëndim fakt nuk janë ateiste, janë jo fetare ose antifetare, por janë pagane. Edhe ai thotë që kisha një bisedë me profesoresh të Universitetit të Freiburgut, i mikeshën e tij dhe i tha që shikoj, shoqëria gjermane po bëhet ateiste. Jo, i tha ajo. Ich bin heiße. Un jam pagane, i tha ajo. Edhe këtë kam marrë vlerë leku, kam marrë vlerë. Pra, eksakt, pra trash paganizmi. Po nëse fam mënyrë është të bësh i dhurull adhurimi. Adhurimi për lumin, malin, mishin, gjakun, epshin, lekun, paran, njeriun, apo gjithë gjërat në fam mënyrë dhe secila këtyre ka zotin e vet. Apo jo. Ky i detit, ky i hënës, ky i seksit, ky i dashurisë, ky i lekut, ky prasë që ka patur dikur. Në fam mënyrë, ky është paganizmi. Edhe thot ky Anthony Ezzolin. Po un po prefrazoj tetë se un nuk është se dallohem për ndaj njëri që i njoh thellë gjërat që kam në mendim timin origjinal se si mund rregullohet kjo punë, po edhe vlerë është edhe kjo që i sillni gjeni gjithmonë rrugën për të sjellë. Ai thotë që shoqëritë në këto hapësira të mëdha liberale ku janë kushtruar në shoqëri pagane, në atmosferë, në tërëndë, se thamë që ka ku do të gjepa, ka ku do korrente, ka ku do oaze, entitetet dhe hapësira, duhet bëjnë tre gjëra që të mund të rigjallërojnë, të mund të fuqizojnë jetën fetare. Tre gjëra që janë bërë kur ka zbritur judaizmi, krishterimi apo islami në botë, sepse edhe judaizmi, edhe krishterimi, edhe islami zbritën në shoqëri pagane. Çfarë bën? Ai thotë që pak ai merr analizë krishterimin dhe islamin, thotë bën tre gjëra. Gjëja e parë, ju shpjegon shoqërive të tyre cila është kredoja e tyre. Çfarë besojnë ta dhe shoqëria e dinte në mënyrë perfekte. Pra shoqëria në Romën e Vjetër kur lindi krishterimi, pra krishterimi që doli me mesazhin e Isait shkonte i qartë. Njerëzit e dinin që këta besojnë këtë gjë. Pra këta besojnë që ka një Zot vetëm. Një me radhë me radhë. Kjo është gjëja e parë. Sikurse në Mekë kur lindi Islami,
ata që nuk ndoqën në momentin e parë momentin e selam, ata e dinin gjithë momentin beson këtë gjë. Pa beson që Zoti është një dhe i vetëm dhe që kjo që kemi ne me këta idhuj është gjë e kohë. Pra e dinin çfarë beson tani. Sidomos në periudhën e Mekës së parën pikërisht kjo gjë u luftua. E dinin, pra Muhamedi me ndjekësit ju a shpjegoi pa ata e marrë se çfarë bëi fjalë. Se çfarë beson ky. Edhe ndjekësit e krishtrimit e dinin me saktësi çfarë ishte besimi dhe çfarë edhe ata që nuk ndinin e din cili ishte, pra, credo ishte e qartë, gjë e parë. Gjë e dytë është që duhet që ata që e kanë vokacion këtë gjë, që e duan këtë gjë, që e besojnë këtë gjë, që jetojnë për këtë gjë dhe me këtë gjë, duhet që të organizohen në xhepa, në entitete të vogla, si bën ata në katakombe apo në shtëpi të vogla me kurrin e profetit apo ku diun, edhe të organizohen dhe të mund të sakrifikojnë. Edhe nga koha, edhe nga fiziku, edhe nga financat, edhe ta majnë gjallë, dhe gjallë se të mund të majnë. Por këto dyja nuk mjaftojnë. Do të bërin gjë, më e madhe që e bën shoqërit. Edhe në judaizm, kur erdhi judaizmi, edhe kur erdhi krishtimi, edhe kur erdhi islami. Që pushton botën e fërën, po islami përhap nga Meka në Spanjë dhe në Malezi. Krishtimi u përhap në gjithë botën, islami më vonë përhap në gjithë botën, judaizmi e gjen gjithanë e prapur, pra ka hebrejt përhemi në gjithë botën. Çfarë bën këtë shoqëri? Bën këtë gjë, prodhuan kulturë të tillë, të shkëlqyer, të mrekullueshme, shumë tërheqëse për të gjithë paganët, paganët erdhën kjo kulturë. Korrespondonte këtij morali dhe kësaj. Pra kultura që prodhoi krishtrimi ishte më e mirë, më e bukur, më estetike, më e shëndetshme, më e moralshme, më e drejt sa ajo e Romës pagane. Pra prodhon libra më të bukur, letërsi më të bukur, histori më të bukur, gatime më të bukura, veshje më të bukur, moral njerëzor më radh parë, se morali është pjesë e kulturës, nuk ka moral për të kulturës. Pra moral më të përkohër, më të kulluar, më të mirë. Thot dikush për shkakun ka një libër të famshëm, Revolucioni i Paraseksual. Revolucioni i Paraseksual nuk është ky që kanë bërë këta 68 në punë, por është ai që bëri feja. Që ndaloi atë lloj kuptimi monstruoz të seksualitetit në paganizëm. Në paganizëm. Pa norma, Njëri, pa kufi, pra, po. Njeriu kryen marrëdhënie seksuale vetëm në I dha kuptim, i dha kuptim, i dha vlerë, i dha vuri për korrosin. Po kjo çfarë bën? Kjo e pastron, kjo e zbukuron. Njeriu e bën qenë më që jo vetëm më të pastër, më të, po edhe më estetike më. Është njeriu, pra, se thon, në çdo aspekt krishtrimi dhe islami dhe judaizmi prodhuan kulturë, apo prodhuan librat e Shën Agustinit, librat e Merradh, librat e Buanides, të ku diun me mijëra, dhjetra, qindra dietar musliman apo të krishterë. Pra, kjo lloj kulture është ajo që e mposhti paganizmin. Sot Antonio Zolen, shoqërit janë në paganizëm, paganizm, duhet ka nevojë besimtarët, drejtuesit fetar, hoxhallarët, priftrit, rabinët apo profesor, regjisor, mendimtar që janë besimtarë, duhet që të bëjnë këto tre gjëra. Pra, të prodhojnë kulturë, edhe këtu në Shqipëri, apo edhe në Greqi, ata që janë besimi tjetër, apo në Itali të besimi tjetër, apo në ku diun, muslimanët në Londër, muslimanët kudo, domethënë. Ne, kur bëhet fjalë për pra, paganizmi, se shoqërit sot janë pagane, mundet me kulturë, nuk mundet me as me ku diun, çfarë them, me shamatra, me zhurmëra, me pra kulturë. Pra duke përdorur libra të mirë, duke përdorur kimistë të mirë, inxhinierë të mirë, hoxhallar të mirë, priftrin të mirë, patriot patjetër, njerëz që vishën bukur, njerëz që kanë moral të bukur e me radhë. Megjithatë, jam shumë dakord me këtë, por po ti referohemi kohës, kjo kulturë që u prodhua ishte refleksion apo le të themi vazhdimsi e një zbritje që ishte qellore. Domethënë ishin të tre librat, qoftë kohën e profetit Musa, qoftë profetit Isa, qoftë profetit Muhammed, paqja Zoti qoftë me të, ishte Kurani ai që le të themi disiplinoi dhe i dha mundësi shpërthimit të këtyre raporteve. A pikërisht të duat të them? Pikërisht të duat të them, domethënë a ka nevojë që të vi një rikthim pikërisht tek libri për të gjeneruar këtë lloj kulture? Çfarë procesi do ndjekë? Mund të jetë një kultura kur thash pra kur thash kulturë, jo vetëm letërsia apo kur thash sjellja, raportet njerëzore. Bën tre gjëra. Gjëja e parë credoja. Pra shahadeti i muslimanëve. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Do të jetë diçka që shoqëria tjetër e di mirë çfarë është. Dy, këta do duhet që të sakrifikojnë, të mblidhen, të rrinë, të harroni çik ato zhurmë të ditës. Qëtë betjet, doshta edhe... Edhe ato. Edhe pastaj, kur thimit prodhojnë kulturë, nuk shkoj kulturë, gjëja parë në kulturë cilë është... Ta bin stil të jetuar i pikërisht të gjë. Shkoj, ndoshta u shprehën gabim, kur thimit kulturë, gjëja parë që bën kulturë, gjuha... Jetojnë me këtë gjë, po, të flasin. Gjuha u mbush me kuptimin musliman mbi gjërat, me kuptimin krishterë mbi gjërat. Pra,
u shpjegu që është me katrin kuptimin musliman, që është zotin kuptimin musliman, që është kudion i badetin kuptimin musliman, që është ose në kuptimin e krishterë në anën tjetër. Pa, si ka, pa? Një kuptim i thell i fes, nga dietarë që prodhun libra, që shpjeguan me thellësi, me estetik të lartë dhe me përkohësi të lartë. Është kjo shumë e qartë. Kjo është kultura, pra. Kjo është shumë e qartë. Unë mora me këtë gjë, pra. Por që bëhet kjo, do duhet që padyshim njerëzit të kapen tek libri i Zotit, nuk ka tjetër. Kjo është e vërtetë. Po a ka nevojë që të rishikohet edhe një herë formati laik i shtetit? A ka nevojë që ta rishikojmë laicitetin, domethënë, ndoshta në idenë se si është krijuar, ndoshta siç është edhe në Amerikë. Në Amerikë u vendos ai Wall of Separation vërtet për të ruajtur raportet. Ndërkohë që në Europë ka luajtur një rol negativ kjo gjë, sepse jo vetëm ka zbeur, por edhe ka eliminuar gati fare rolin e pikërisht të këtyre elementeve. A kemi nevojë për të parë edhe një herë tjetër këtë lloj raporti? Unë mendoj se sigurisht në Eduardin e Shqyrë Komuniste ne aplikum një kuptim mbi laicitetin, po themi të vrash, shikoj laiciteti ka dy kuptime, aq një si laiciteti aktiv dhe laiciteti pasiv. Wow. Laiciteti aktiv është varianti i Francës. Në fakt, bile vetë fjala laicitet është produar në Francë dhe më shumë përdoret në Francë dhe në vendet që kanë një lloj kështu, po themi asociacioni me Francën. Erdhi si rezultat i një revolte të madhe me revolucionin e 1789-s, po. Franca ka patur laicitet shumë radikal. Në fillimet e fara kur lindi shoqëria pas revolucionit, pas rënës regjimit parë, regjimit vjetër në Francë, ai ka qenë shoqëri totalisht agresive ndaj fesë. I ka mbyllur kishat, i ka vrarë priftërit, i ka dhunuar për dhunura. I akuzoi për çdo të keqe që absolutisht po, i ka lidhur me tela, i ka hedhur në lum, i mbylli kishën e bërit kishën tembull, tha nuk ka kishë më. Edhe gradualisht pastaj duke qenë shoqëria ishte besimtare, u bë një proces pajtimi derisa arritëm në vitin 1905, u ka një ligj atje, ai që njihet si loi de laïcité në Francë, i cili mundot ta zbus pak por prapë është ligj shumë radikal. Por gradualisht dhe Franca vazhdoi që ndron në këtë lloj. Franca është majtë botës për këtë punë. Pastaj i dyti ka qenë Turqia, ndoshta në majtë botës për laicitet forma radikale në kohën e Mustafa Kemalit më radh. Po. Kurse vendet si ne komuniste kanë qenë e tekaluan dhe atë. Unë mendoj këtë gjë që këto kuptime laiciteti apo sekularizmi, sekularizimi, si dojnë, varen shumë nga shoqëritë. Pra, si e përdor ti, domethënë. Shikoj, unë mendoj që ne në Shqipëri nuk vujmë shumë këtë lloj problemi. Unë mendoj që shoqëria jonë, njerëzit vetë, institucionet tona, qeveria jonë, partitë tona, nuk kanë një kuptim radikal mbi laicitetin. Sigurisht ka politikanë, ka dhe njerëz. Është vërtet, po, janë të gatshëm që të pranojnë ligjërimin fetar në kuptimin apo referimin ndaj zgjidhjeve fetare. Kushtetuta jonë e lejon. Kaq një fort. Kushtetuta e policisë lejon kushtetuta. Atëri i mbetet atyre që kanë vokacion që ta ushtrojnë, mirë, me dinjitet dhe me prokurësi dhe me thellësi në mënyrë që të përmendet. Domethënë, ju thoni nuk ka pengesë apo ka paaftësi? Nuk shoh, po, unë nuk shoh ndonjë pengesë. Ka paaftësi për ta. Në Shqipëri jo. Në Shqipëri nuk e shoh. Domethënë, për hir të vërtetë, thashë di që Shqipëria duke ardhur nga komunizmi ka një rrasht intelektualesh ateist, marksist, radikal që nuk e durojnë dot fen fare, por ata e kuptojnë që jemi në një periudhë tjetër ku këta në raportet personale, mbetet në raportet personale. Ka dhe politikanë që e urrejnë fen, ka dhe politikanë që përdorin fen, por unë mendoj që në tërësinë e vet, shoqëria jonë e ka gjetur vet vendin me një lloj maturie, pak në sot mund ta them gjithashtu këto vitet e fundit me siguri e them që ka gjetur vet vendin që nuk e pengon ligjërimin e përkohur dhe të bukur, kur them të bukur në kuptimin e pasurisë leksikore, pasurisë substanciale, pasurisë interpretative të diskurit fetar. Nuk e pengon. Thjesht varet nga potenciali. Thash, parasisht çfarë ka, se ka njerëz që nuk e duan, në tërësi shoqëria vetë e ka pranuar. Kjo është e vërtetë. Për të konsumuar edhe këto 2 minutat e fundit të kohës që kemi në dispozicion, a mendoni se ky është rol tërësisht i teologëve, i njerëzve që janë në kryet e institucioneve fetare, apo edhe le të themi intelektual apo specialist të fushave të ndryshme, nuk mendoj gjen hapësirën për të përthyer. Nuk mendoj se është i vetëm i teologëve, unë mendoj këtë gjë, edhe mbi sa miqtë mi, edhe miqtë tanë fakt përbashkët, them këtë gjë që teologët, edhe tjerët, po, duhet që të davarisin plotësisht të gjitha ato thërmia ende dyshimi që mund të kenë vend ende në shoqërinë, me njerëz aktuar, njerëz sinqertë të ndeshëm, por që nuk e dinë do gjëra, apo njerëz të thjeshtë, që ende kanë kokë në i thërmi që ka ardhur nga komunizmi, që islami na vjen nga pushtuesi,
Islami ka që probleme demokracinë, Islami është fe e vrasht, duhet të dëvërit në mënyrë të plot kjo gjë. Të sqarohet. Duhet bërë me mendim serios. Serios, shkencor, si që është vetë... Edhe jo me lafe YouTube, edhe jo me dokra që mund të shohëm rrugë. Pra, me mendim serios, që demokracia është një sistem që nuk ka asti problem në Islamin. Me Islamin. Që shoqëria shqiptare, e pranon plotësisht diversitetin dhe Islami është plotësisht në rregull me të lloj diversiteti. Ka treguar që ka qenë. Po them një gjë domethënë. Do them të këtë gjë dhe do ta mbyll nëse s'kemi kohë më. Shikoni. Çfarë lloj fuqie ka Islami? Në Egjipt para pak vitesh, presidenti Abdul Fattah al-Sisi ky që është tani, pasi rrezoi me dhuna dhe presidentin e ndjer të zgjedhur në mënyrë demokratike Muhammed Morsi, i kërkoi kishës koptit të Egjiptit që të mos i largonte nga kisha të divorcuarit. Sepse i po i diskriminon. Pra, kisha kopte e Egjiptit, në bazë të kanonit dhe tekstet veta... Nuk pranon të divorcin. Po nuk e pranon Bibla, nuk e prodhoi papa dhe Bibla thot e gjë. Edhe papa Shenuda i tret, në atë kohë ishte gjallë, tani ishte i pap tjetër, i tha Al-Sisit, i tha dëgjoj. Nuk po të them që me kushtetutën sekulare të Egjiptit prevalon liria ime e besimit. Edhe unë duke respektu besimin tim, dhe respektoj tekstin tim dhe librin tim, dhe libri im thotë që divorci nuk lejohet në kish. Kështu është libri im. Ne besojmë në libër. Pra nuk po them që nuk po them. Ta ndryshosh ti. Pra nuk po them që prevalon kjo dhe kam drejtun. Po po them respekto Kur'anin. Respekto. Sepse ne kemi jetuar këtu në Egjipt me muslimanët që nga vitet 700 deri sot me Kur'an në paqe totale, liberalizëm kuptimin që kemi respektuar kemi respektuar njëri tjetrin në diversitet plot. Pra, sepse Zoti Kur'an thotë lëre popullin e librit të qeverisë me librin e vet. Është këshilluar gjithmonë për të komunikuar mirë me ta. Islami ka një fuqi të jashtëzakonshme për të pranuar diversitetin, për të pranuar besimin e tij. I ka forma dhe mundësitë për të jetuar. Për të pranuar një sistem politik qeverisë si demokracia në mënyrë ekselente nuk ka problem fare. Nuk është problemi i Islamit, por është problemi i pjesës tjetër për ta thjesht duhet bërë këtë gjë, është detyrë që të bëhet këtë gjë. Ishte kënaqësi për mua që ndam bashkë të gjithë këto mendime të vlefshme, shpresoj të kenë qenë të vlefshme edhe për ata që na dëgjuan. Ne bashkë do t'i vazhdojmë prapë bisedat tona në mënyrë private, por kështu në mënyrë publike ishte vërtet të këndshme. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për sot dhe do të rishihemi përsëri nesër në orën 18:00. Deri atëherë, natën e mirë dhe minuta kofshim.